Nein, ihr nicht mit mir. Hier ist hier noch jemand kommt mir, ja? Über schon dessen. Prolit Alihasi do të flasin. Në emër të shkollës fshatit Cernjan, ku Aliu shërbeu si mësues për vite me radhë, flet kolegu i punës dhe i luftës zotëri Gjafer Kida. Në emër të brigadës 138, Agim Ramadani, flet zotëri Hysen Berisha, ndërsa si bashkëluftetar do të flas zotëri Shpend Gjoce. Para jush me pat fjalë të flas për një mësues të dalluar, për një veprimtar të palodhur, për një komandant që ra në pushën e nderit. Kësaj heri po i cekit sa gjëra në mënyrë telegrafike, me që për te ka shumë për të folur e shkruar. Shkollën fillore kreu në fshatin e ti të lindjes, ndërsa shkollën e mesme e kreu në Gjakov. Pas dy vitesh pune edukative arsimore, shkoj në kryen e shërbimit ushtarak në Prizren, ku e kreu edhe kursin e kadete. Pas shërbimit ushtarak prapu këty në vendin e ti të punes, në fshatin Kramovik, ku punoj 12 vite të plota. Gjatë kësaj kohën zënësit e ti për herë ishin dërë më të mirë. Gjithë një kështë i zjedhë në organet udhëheqëse të shkollës, për shkak zënë të respekt të veçantë të nxënësit, kolegët dhe prindërit. Në vitin 1985, u kthye në fshatin e ti të lindjes,
në shkollën ku edhe vetë u shkolluam. Edhe në kolektivin e shkollës sonë, po ashtu ishte ndër më të mirët, dhe se për herë ishte i zgjedhur në krye të struktura udhëhesit shkollës. Gjatë kësaj periudhe, studiantën e fakultetin juridik në Prishtinë dhe se kishte absolvuar. Në vitin 1990 ishte Aleu, ai i cili mundsoi rihapjen e paraleles së ndarë fizike të shkollës së mesme në Sërmjan, drejtimi i ekonomisë dhe tregtisë. U angazhu pa ndërprerje në rregullimin e objektit shkollor, siguroi inventarin dhe personelin arsimor, ku së bashku me motrën e tij shkonin shtëpi në shtëpi që të nxjesin të rinjët në vazhdimin e shkollimit dhe kryesisht apelonin në shkollimin e vajzave, për çka edhe i arritën qëllimin. Në këtë shkollë të mesme 4 vite i dha 2 lëndë mësimore, edhe në këtë vatër të diturisë gëzon të respekt të veçantë. Familja Aliut ishte e para në Dyshkoj në shkollimin e vajzave. Të 4 motrat e tij u shkolluan. Mësuesja e parë vendase ishte motra Aliut. Kjo familje theu tim patriarkal se gjinia femrore s'duhej shkolluar. Aliu, me që kishte gradën e kapitenit rezervë, mbi 10 vite ishte komandant i mbrojtjes territoriale të Dyshkojës dhe se artin luftarak e njefte mjaft mirë. Vitin 1991 për të ishte një vit i shpresës dhe i inkurajimit. Biseda që i zhvilloheshin 19-i, për të shkojen, Aliu ishte personi numër 1 që kërkon të ato biseda të zbatohen në rrafshin praktik. Bëri shumë plane, hartoj skicat e ndryshme që mobilizime të jetë sa më mësëvik dhe i sukseshëm. Aliu ku ishte ka shkon të gjithmonë në popull në bel të kurajo e guzim. Për herë thoshte se më shkam duhet të zhiqojmë për mes tyta të armë, dhe si vitoria është gjithësësje jona. Hapët e datës 24.3.98, këti vese i dha edhe një impuls të riku tha, dhe lezer, oso do kur të qëndrojmë si glogjani. Me 12.4.98, me iniciativin e ti umblodhen rrët 50 veta dhe sa liun e zjodhen komandant të shtabit të uqekës për Cërmjan. Arritëm të i kemi 280 ushtarë. Gjdo pas dite ju shtronten nga 63, sot një vjetë. Familia të qëndrojnë të forë të krenarën për djalin që arritën. Krenarë është Cërmjani, se Aliu ra dhe është morë bashkë me 10 ushtarët e ti një Cërmjanas. Ra në koshare bashkë me mbi 100 dëshmorë. Ju bashkën gjithë vargu të gjatë të dëshmorëve të lirisë, anëkën Kosovës dhe Shqiptarisë. Për motë, lavdi. Të ndëruar pjesëmarës, të ndëruar mësus, bashkëpunëtor të mësus Itali, për ju flasë sot njerë si bashkë anas i bacës Ali, si nëzanë si mësus Itali, por kam dhjerën që të flasë edhe me titullin matë malë si bashkë luftetar i oficerit ushtarak, kapitenit Ali Hasi. E prurë Ali Hasi, që nga momenti i kyqes në ratë e brigades 138, Agim Ramadani ishte i palëshëm në prodhimin e vlerave të tij si ushtarak. Për gjatë gjithë kohës sa ishin në qendrën shtëpitore, ai arriti të përgatisë skuadrat ushtarake, të përgatisë ushtarë dhe kështu ishte në një mënyrë edhe fabrikë e luftës për të na furnizuar jo vetëm me municion, por edhe me ushtarë, deri në momentin kur edhe dha jetën heroikisht. Ishte shprehja e tij në momentet më të lodhshme të furnizimit me armatim dhe municion, kur thoshte se djersën që po e djerdhim këtu, po na e kompenzon përroj i koshares, prua të cilin gjatë luftimeve e skuqi edhe me gjakun e vetë dhe të bashkëluftarëve të tij. Të ndëruara familja Hasi, të ndëruar pjesëtarë të trupave të mbrojtjes së Kosovës dhe ju përfaqësues të subjekteve politike, ju përshëndes. Ndërsa ju familja Hasi ju shprej ngushëllime për birin tuaj që sot fizikisht nuk gjendet në mesin tonë. Ani pse ai është i pavdekshëm dhe jeton në shpirtin e çdo atij që ndjen veten shqiptar. Ali Hasi si arsimtar dhe si oficer rezerv dikur në luftë për çlirimin e Kosovës e tregoi veten e tij se vërtet ishte birin e kombit të lavdishëm. Ky burr që kur nuk pajtohi me robërin dhe me dhonën serbe, nuk mund të pajtohi as me pankat e zbrasta që mbeteshin vetëm me nga një liber të hapur e me nga një lule, e as me pak ky që ishte arsimtar dhe i dhonë të shumë zënësit. Në momentin e intensifikimit të dhonës, profesor Aliu
lënë me një anë ditarin dhe lapsin dhe rok armën, pushkën që lëhante me krismë lirije. Pas shumë luftimeve, edhe fshatit Sermian e humbë betejen, a një pse kishte shumë djemë të fort. Dhe e prori unë ndëruar me bindjen se do të fitojmë luftën, nuk ndahet dhe seri shkyqet në radhët e ushtrisë të shlirimtare të Kosovës. Për kësaj radhe në brigadën 138 Agim Ramadani. Edhe këtu e tregoj vetën, e mori detyrën si komandanti logistikës për furnizim, ku i furnizonte të gjitha vijat e frontit me municion ndërlojet dhe kalibrat me të ndryshëm. Të nderuar familjarë të dëshmorëve, pjesëtarë të TMK-s, përfaqësues politik, mirë se keni ardhur dhe ju përshëndesim me rastin e pjesëmarrjes suaj në këtë akademi përkujtimore në ndërim të figurës dhe komandantit Ali Hasin, i cili ra heroikisht në luftën e UÇK-s në betejën e Kosharës. Ashtu si çdo herë në përshekuj, edhe dy vite më parë, në luft me bisha serboslave, bitë e Kosovës tregun se janë në gjendje të t'i dalin zot atë dëut. Duke mbrojtur atë dhe me çmimin më të lartë, me jetën e tyre. Në emër të brigades 138, Agim Ramadani, fjallin e ka përfaqësuesi i kësaj brigade, zoti Skender Hasan Gjekaj. Të nderuara familje Hasi, të nderuar familje të dëshmorëve, të nderuar ish pjesëtarë të UÇK-s, qytetarë dhe ju përfaqësues të subjekteve politike, eprorë dhe ushtarak të TMK-s, kam nderin që në emër të tim personal dhe bashkëluftëtarëve të komandantit të Ali nga brigada 138 Agim Ramadani t'ju përshëndes me rastin e kësaj akademie përkujtimore për mësuesin, eprorin dhe dëshmorin e kombit. Komandant Aliu zëvendësoi shkollën në vit e frontit, kurse ditarin dhe lapsin i shëndroi me pushk dhe mërtaj duke ju bashkanëzitur njësitëve të UÇK-s në rejonin e Dushkajës. Pas marrjes ofensives të gjerë në Sodateska Serbe, luftës se pa barabartë kundrejt këtyre forcave dhe mbas ramjes së disa fshatrave, edhe regjioni ku veproi komandant Aliu u detyrua të tërhiqej në drejtim të Shqipërisë. Tërhiqja e tij në Shqipëri nuk e dëshproi dhe nuk e largoi nga lufta. Përkundrazi, ai u ra vetë në brigadën 131 atëherë e me vonë grupi operativ 3 që përbehen nga brigada 131, 134 dhe batalioni diversantëve zhvues. Në kuadrët e përgatitjeve që ndërmorën këtë njësi, komandant Ali Hasi në repartin ushtarak me babin merrej me servitjen e ushtarve ku i kryen të detyrat e marra nga komanda me përpekshmëri të plotë. Për pos një urive ushtarake që i posedonte e të cilat i shkrinte në ushtarë gjatë servitjeve, gjente kohë për të ngritur moralin e ushtarve duke treguar mosmëdhshmërinë dhe tolerancën që ai vetë posedonte. Duke analizuar situatën në vijën e frontit, intensitetin e lartë të luftës, përdorimin e të gjithë arsenalit që posedonte soldateska serbe dhe duke njohur mënyrat e përdorimit të këtij arsenali në njërën anë, kërkesat dhe nevojat e njësive përkatëse për një furnizim me municion me një kontinuitet të vazhdueshëm e duke pasur parasysh vetit e komandant Ali Hasit, komandanti i brigadës Rustem Berisha vendos që mu këtë të ngarkon me këtë detyrë të rëndësishme të veçantë në kuadër të logistikës.
Komandant Aliu detyrën e besuar e kryente me përpikshmëri. Komandant Ali Hasi ishte ushtarak, mësues, mbi të gjitha prind për ushtarët e vet. Kjo tregon se vet fakti kur me 19.5.1999 sulmohej nga jugu deri në veri, rreth 15 kilometra via Erore dhe thellësi rreth 8 kilometra via Erore, sa kishte fronti i Koshares, ku vepronte grupi operativ 3 me të gjithë arsenalin që posedonte armiku, duke mos kursye edhe aviacionin luftarak dhe përfundimisht edhe përdorimin e helmeve kimike, rrahere i kisht në mbrojtjen e ushtarëve të tij nga bombardimet nga ajri. Duke mbuluar ushtarët me trupin e tij, një vepër të cilën nuk mund ta bëjë çdo një komandant i UÇK-s. Shpresojmë se këto që bëri komandant Aliu, që nga bankat shkollore me pemë dhe e vazhdoi me pushk të jetë udhërrëfim për nxënësit dhe ushtarët e tij, dhe ushtarët e ushtarakët e Kosovës. Heroizmi i Aliut, Salihit, Bashkimit, Abazit, Fadilit, Xhemailit dhe 119 dëshmorëve në këtë betejë e bën atë që për mase 87 vite ishte mohuar e drejta e bashkimit të shqiptarëve të ndarë me gurë mu në zemër. E sot këta gurë janë pa bazë dhe të rrokullisur, të cilet shëtisin në për ekspozita anë e këndë Kosovës. Zonja dhe zëtëri, në lejoni që në fund duke për sëritur edhe njëherë, që vetëm kështu të bashkuar e qojmë në vend amanetin e dëshmorve, me një qëllim për një Kosovë të pavarur, të lirë dhe demokratike. Lavdi dëshmorit Ali Hasit, lavdi të gjithë dëshmorve të kombit. Faleminderit. Në emër të kolegëve shumë vjeçarë që kanë ardhur, fjalën e ka Dim Halili. Pjesëmarrës të nderuar të kësaj akademie përkujtimore. Sot, në dyvjetorin e rënjes historike të Ali Hasit, në shpirtrat tanë janë rënjosur dy ndjenja: vëmendja dhe krenaria. Dihet se vëmendja është shumë e madhe për njerin dhe mësuesin Ali Hasi, i cili nuk gjendet në monumentin tonë, të cilin vdekja gjeti në fushën e nderit, dhe këtë vdekje e ndërpreu rrugtimin e tij deri te liria vetëm për një muaj, nga se me 11 qershor të vitit 1999, pra një muaj pas rënjes së Aliut, bisha slave lërë me gjak dhe tërpruar u detyrua të arshoj Kosovën. Dhëmbja për të do të jetë e përhershme në zemrat tona, do të kalojnë edhe shumë vite, ajo nuk do zbehet, sepse trimat populli nuk i dhanë. Me emën e tij sot krenohet familja, partisi, fshati ku lind dhe u rrit dhe mban populli shqiptar. Një krenari të tillë e ndjejmë edhe ne kolegët e tij të punës, që punojnë me të në edukimin dhe arsimimin e gjeneratave të reja. Të punosh me Aliun ka qenë nderë dhe kënaqësi e madhe për ne. Ai gjatë tërë jetës së tij punoi pa ndërprerje për idealet e kombit shqiptar, e në fund Kosovës i adhuroi gjatë të shtrenjtë jetën. Ali Hasi u rrëmë në 25 ditit 1951 në fshatin Sërmjan, rrjetë nga një familje bujare. U rrëmë në vitet, ku mbi popullin tonë, u shtrohe dhune papare, që kishtë ndërmarë pushtetja saj kohë, duke mështetër gjenë në kërkimin e armëve. Këta në vitet e një periudhë dhe shtypse dhe poshtruse për portin tonë. Shkollimin filluar Aleu e kërëmë në shkollin e fshatit. Ka viti 1967, e regjistoj shkollin e mesme nërmole, e cilën e atë kohë përgatiste kuadrë për mësësi. Diplomoj në vitin 1972, duke marrë diplomën e mësuesit. Aliu ishte mishruar në këtë profesion, që cilin u ushtroi gjatë 26 vjetë, pra deri me fillimin e luftës heroike popullit shqiptar për qarimin nga pushtusi serb. Punën si mësues e filloi në vitin 1972 në fshatin Kramovik, në të cilin punoi për 12 më radhë. Shtëpia tim nga vendi punës ishte 15 km në dy drejtimet, që për mësuesin e ri edhe në këtë vullnet për punë nuk ishte pengesë, sepse ai kishte një dashuri të madhe për profesionin e mësuesisë. Ai meditoi në dorë për hapi dritën e tutorisë, duke pajisur gjenerata të reja me një hëri të shëndosha, në mënyrë të veçantë rënjosi thellë tek nxënësit dashurinë për atë. Burrimi në Aliu si njerëz, i paharrueshëm qoftë kujtimi për të dhe për gjithë të tjerë që Kosova si familje të vendit. Ignaci
të veçantë, sot jam këtu në mesin tuaj për të kremtuar 100 vjetorin e shkollës së parë shqipe në Sërmjan. Një kontribut i veçantë është ndezja e qiriut të dijes, dhënja e asaj çfarë është arma më e fortë sot e gjithmonë, dijes dhe emancipimit të popullatës. Shkolla për të cilën po flasim sot përmbush një shekull, jeta së cilës na tregon gjithë neve se filloi me iniciativën e trimit të madh siç ishte Bajram Curi, u përmbush me trimrinë një mësimdhënësi tjetër që dha jetën gjatë luftës së fundit, Ali Hasi. O mësuesi dashur që jetën me vepra e dëshmove, me ditar mësuesi ndër nxënës të jetove, si yll na prije gjatë netëve skëder, ishe fanar ndryqimi i gjuhës sonë amtare, nga gjaku yt mësues, lule kuqe kanë qelë, komandant mësuesi i ushtrisë qlirimtare. Hej, të falem ty, ty që me zemër luftove, të falem ty mësues që historin me gjake shkrove, të falem ty që lirina e sove. O mësuesi yn i fjallës dhe i pushkës, o trimit u shkajës, o mësuesi shkollës time, o Ali Hasi.